Si e qysh, po s'është histori e gjatë, i marrin, i gjejnë këto fotografitë e mia, cullak, edhe më çojnë edhe telefonata anonime që tërhiqu se do të turproj me tjere tjere, unë të shoh ça do më bëjnë këta mua? S'më shkonte mendja. Tërhiqu, tërhiqu, se do lësh name, do bëhesh gazi botës, se do të të pështyn gratë në rrugë, më thoshin në telefon. Se kuptoja se ku ishte fjala, kur një ditë përpara se sa t'i botonin, i keni në Google, po ishit kurios, shkruani të Edi Rama nudo, del aty. Edhe, po tani, qa e mua bet kot? Sa keni pa ju, edhe mi qojnë me zarf, mi qojnë me zarf. I hapun ato, shoh veten time, po ishe mas shumë vitesh. E shoh veten time, gjëja e parë që më shkoi mend thash, ore, si s'jam më kaq i ri. Pastaj sigurisht që më erdhi siklet, thash, ç'a do ndodhi tash, do më nxjerrin këta. E mi nxorën gazet. Mi nxorën gjithë faqja e gazetës aty, gjithë ky zdap. Siç më kishte bërë nëna, por kuptohet 2 metra. Edhe Pandi u mbulua me jorgan, nuk dilte, nuk doli nga shtëpia ditë fare, iku.